Aspekti më domethënës i ekzistencës është veprimi dhe përpjekja. Qëndrimi në vend nënkupton dekompozim, prishje dhe emrat të tjerë që kanë lidhje me vdekjen. Veprimet e bashkërendura dhe lidhja e këtyre me ndjenjën e përgjegjësisë u japin natyrë dimensione thelbësore humane. Një veprim apo përpjekje e cila nuk disiplinohet me anë të përgjegjshmërisë, nuk mund të quhet e plotë. Shumica e qenieve njerëzore ndjekin qëllime dhe objektiva të ndryshme. Megjithatë, për sa kohë që këto qëllime nuk marrin verën e duhur, duke u pajisur me ndjenjën e përgjegjësisë, është e kotë të pritet ndonjë gjë me vlerë nga arritja e tyre. Meqense palëvizshmëria përbën vdekje, dekompozim dhe papërgjegjësia në vepra përkthehet në çrregullim dhe kaos, ne nuk na mbetet alternativë tjetër përveç disiplinimit të veprave tona nëpërmjet ndjenjës së përgjegjësisë. Prandaj, çdo përpjekje e jona duhet të matet me një sinë mace të përgjegjësisë. Rruga jon është rruga e së vërtetës dhe objektivi ynë është kërkimi i kënaqësisë së Zotit në çdo shikim dhe veprim tonin. Sa bukur do të ishte nëse e konsiderojmë vetveten të detyruar për të kërkuar qëllimin e jetës në qenien tonë, për të zgjuar dashurinë në shpirtrat tan, për të kuptuar ndjenjën e përgjegjësisë në ndërgjegjen tonë, për të nxjerrë në pah rrënjët e shkencës, dijes, artit, moralit dhe mençurisë tek ata të cilët janë të gatshëm për marrjen përsipër të ndërtimit të një sistemi, parimet, themelet, drita dhe forca orientuese të cilit buron nga besimi dhe dashuria.